Se gjithmonë e kum pos një dëshirë që me qitë një kongë për ata njerëz që nuk janë hale, nuk janë gjetë hale. Pro mas luftës kur janë vra edhe nuk janë gjetë ishtrat e tyne. E kum pos gjithë një dëshirë që me qitë qitë kongë. Ju ndjej shumë mirë se e kum plotësu dëshirën tem, edhe besoj që edhe njerëz e kishin përjetu me zemër qatë sen. E kum pos vështirë se sa e këndojsha, më vike me kojt. Se më doke si me përjetu në qatë sen. Pro, për marrë shembull që edhe neve edhe Bobi, gjithë na ka qu në për varreza, ku në Koshare, në Prekaz edhe shumë vene tjera. Pro, gjithmonë na ka fol për luftën se inshallah nuk e përjetojnë akur, se ka me konë shumë ju sa një mirë.